Avokati Spartak Ngjela deklaroi se mund të ketë bashkimi të paktën një federate mes Kosovës dhe Shqipërisë, pasi në Ballkanin Perëndimor nuk mund të jenë dy shtete shqiptare. Ndër të tjera, avokati shtoi se Amerika po mbron botën shqiptare në Ballkanin Perëndimor sepse ka interesin e saj politik. Kurti është ai që e krijon këtë konkurrencë politike, nuk ka konflikt individual. Ai është më informuar për mendimin amerikan dhe mendimin e forcave europiane që mbajnë Kosovën. Nuk mund të rinë dot dy shtete shqiptare në Ballkanin Perëndimor. Është luks i madh dhe ata duhet të bashkohen mos të ketë nevojë për ndihmë anësore. Me sa shohun, Kurti thotë duhet të jem un kryeministër. Do bëhet brenda 2-3 vitesh ky bashkim. Këtu e djatha është e përçarë në mënyrë drastike. Do bëhet bashkimi të paktën një federate mes Kosovës dhe Shqipërisë. Shenjat janë që Amerika ka heshtur deri tani, por nuk dihen se si janë planet. Bota shqiptare në Ballkanin Perëndimor ka një mbrojtës të madh që është Amerika. Nuk e mbron se ka racën dhe gjuhën e vet, por është interes i madh politik, se pa botën shqiptare në Ballkanin Perëndimor do psohet shumë lufta kundër Rusisë. Këtu konkurenca është ruso-amerikane në botën shqiptare të Ballkanit Perëndimor, deklaroi Ngjela.